janë bërë 24 vite që nga çlirimi i Kosovës. E sigurisht që në atë kohë, secili prej nesh kemi kujtime të trishta. E si e kujtojnë atë ditë dhe si i shohin ndryshimet qytetarët në vendin tonë, e kuptojnë nga përgjigjet e tyre. Janë bërë 24 vite që prej çlirimit të Kosovës, si e kujtojnë atë ditë? Që kam e kujtua, 4 herë për patare e më kunë, ma kovëcë, me 30 vetë, edhe kom shtua kush prekë se më kohë, a kom hjekë, më zvetë, për përshkatimi më kom qashterë. E sa për më ndonë që ta shka ndryshu vendi? Ka ndryshua, shumë, që s'ka ndryshua, tana i kena, tana kanë ndërtua, kanë punua, kanë bo krejtë, veqis për mujnë me ratë në razi, me shka, shkavi ka fajtë, na s'kem faji, po a kem që ka bojmë, s'kem që ka bojmë. Inshallah shlirua me piti në erë. Po në këto vite shlirimi që kemi në vendin tonë, ca me ndonë që ka pasur dikon ngecje, dikon që s'ka pasur përmisime gjatë këtyre vite? Zvesaj, se këtu në Prishtinë s'ka pas rrugë, s'ka pas kur gjohas, në tërtejesa, se tash janë tana. Veq puna mund gënë. Punën na shqiptarët se dojmë. Na ikëm përëndim atje, kujtujmë që i marëm milionat dhe shkojmë për pjetë. Aje fjesën, atje mas ka para, që shukon për para. Mas luftës, Prishtina ka përparu shumë ma shumë, po Prishtinë për foli, se shumë Prishtinë e di ma mirë, ka përparu shumë ma shumë, po tani ka nga ngecë në përparim, dhe janë ndërtu, do ndërtesa që s'pon pëlqenë, do sene s'pon pëlqenë që kanë do në Prishtinë, së në qëtojnë Prishtinë, po jetoj jashtë, po presëm, shpresojmë. Do më onë në mesë jashore, kanë hi trupat e këforit, trupat e natës, ka qenë një ditë shumë e lumëtër. Do më onë, ka qenë dita që okupatorin sërbë e ka priashtuë për Kosovës, do më onë, si ka bo masakra dhe ka bo tortura në popullin shqiptarë, Kosovë. Do më onë, ajo ka qenë një ditë historike, për një këthese madhe për popullin shqiptarë. Sa po me ndonë që ka ndryshuar vend jo në këtu 24 vite? Ani, haj, të... Ska ndryshu. Për mirë shtë, po, krejt popli sene, në keqë qep, krejt regull, ama për shumë gjona ska ndryshu. Ku po me ndonë që ka ngecje? Ka ngecje që këtëre krejt rrugët jenë t'izolume, jenë bloku, ndërtim paleje, pa punë, pa punësim. E qëto janë, asë fabrikë s'ki, asë kurgjo s'ki, që kjo është e se... A me ndonë që në vitën e vijem do të ketë avancime dhe më shumë vendi unë, të ke marë parasysh që janë vetëm 24 vite? Ma, me qëtë politikë, jo. Për liri, unë i kam 83 vjetë. Saja kemi gëzu lirisë na. E tash, kur përshohën qa po bongët në veri atje, që ka mi thonë? Hajti, hej! Qfarë lirije është, kur në i gjojnë polistë, pëntërë, i lëndojnë, i alena, ata tja se të herëthojnë, mirë herëthojnë kësa kupto, s'po presa kisa një vend, edhe këta tëllë se kanë fuqin me vendosve, ta në jalojnë, fojnë, jo kurësit, jo ati, jo ati. S'marë vesh në politikë, po, shka s'ma mërmenja, thujnë asë që tomë nuk të vëdha, të që shpipojnë do qata njerë që e kanë vëtu kurti, thujnë, ja, kurti o që është të kurti përpoqë. Po të tomë në rranë që është të krejt i kanë posë. Kanë kaluar 24 vite që prej qlirimit të Kosovës, me 1999 me 11 qëshorë. Apo më tregonë që shë kujtojnë atë ditë? Mërë, atë ditë, une e kujtoj shumë mirë, di, po që shkena menu, nuk nga dulj, asë s'po nga deli. Menimi e më është bjo, se na në kohët luftës, u bombë kretë vlasë një nonet, një babë, pa morë parasysh i kuhit është, qka është e tek është. Po, ajo për menimin temë, rrani shkonën. Na e këshëm pas një farë dashnije, një respekt,
pej tutës. Pej tutës shkaut se pej zotit tje, po pej shkaut. E, na erë që kjo ka shore lirisë, ojë lirisë po shë halo. Deri sa në rrinë me krye që ata në verë atje, pak liri është kjo bjo. Është lëmerë. Këtë Kosovë, është një kongë që për kënë ajo shkurtja, për hëtë, oj Kosova jonë, shumë të dashtëm, po pse të vramë. Jo që kemi vramë, po e kemi hypë me dy gujtë në barkë.